Dje UBT-ja ka lansu një marrëveshje strategjike që ka arrit me e bo me platformën më të mirë në botë për mësim dhe trajnim dhe certifikim online që është Coursera. E përmes kësaj ne i mundsojmë qytetarëve, studentëve, nxënësve tonë që thjesht të pasurohen me dije, me përmbajtje dhe me certifikim të praktikave dhe të kërkesave reale të tregut punës, dhe mbi këtë bazë edhe bëjmë një përgatitje reale për tregun e punës që edhe sot po kërkohet. Nuk e di tash sa e njihni Coursera, por Coursera është platforma the platforms për mësimin online e botë, ku për momentin janë dikon rreth mbi 200 milion përdorus. Mirë po e rëndësishme asaj është që ofertuesit e trajnimeve apo edukimeve janë profesor, janë institucione, universitete dhe industri të selektuara nga Coursera. Jo gjithkush mund të ofroj kurse aty, po janë kurset nga universitetet dhe profesorët më prestigjioz në botë. Për studentat tonë e kemi marrë çastin, e kemi marrë të drejtat e përmbajtjes së palimituar nga platforma globale Coursera, dhe studenti jonë përveç dijes përmbajtjes materialit që e ka nga universiteti, nga UBT-ja, do ta ketë edhe gjithë materialin, do ta ketë aksesimin gjithë materialin dhe gjithë certifikimet të cilat Coursera i ofron. Sepse jemi të fol për shembull për certifikimet që vijnë nga Google. Google është kompani globale, ajo përgatit dije dhe kompetenca dhe trajnime dhe certifikime për praktikat më të mira në botë, për teknologjitë e fundit në botë. Dhe tash studenti jonë ato certifikime i bën atë ne. Dhe në fakt përgatitet me të njëjtin kualitet, me të njëjtin përmbajtje sikur çdo trajnim dhe certifikim që e bën Google në botë. Nëse shkon te IBM-i si kompani, ose te Microsofti, apo te Adobe, apo te formate tjera, gjitha ato tash i kanë në kornizën e vet dhe realisht i merr gjitha veglat e nevojshme që sot kërkojnë. Përmes këtij partneriteti dhe kësaj çësje në të gjithë materialet e Coursera që UBT-ja tani posedon mbi bazën e kësaj marrëveshje bashkëpunimi, UBT-ja ka mundësi të përpunojë kurse të ndryshme, qoftë me ofruar të njëjtat siç janë, po edhe qoftë duke i kombinuar varësisht për kërkesat dhe nevojat të qytetarit për trajnimin, edukimin apo certifikimin e tyre. Do thotë mund të kombinojmë materiale, mund të ofrojmë domethënë diversitet të ndryshëm, sepse në kuadër të kësaj platforme ekziston dhe një inteligjencë artificiale e cila të ndihmon në përzgjedhjen e përmbajtjeve dhe materialeve të cilat janë adekuate për nevojat dhe kërkesat që i ke për tregun e punës, qoftë apo për nevojat tua për karrierën e të ardhshme. Po, nëse një qytetar kërkon për shembull të lidhet me kërkesat e dizajnimit apo kërkesat për shembull për inteligjencë artificiale, dhe tash ka mësu programimin, ka mësu algoritme të caktuar me formate, po i don edhe pjesën tjetër. Platforma dhe bazuar edhe në një modul të inteligjencës artificiale do të identifikojë se cilat janë mungesat e tij apo të saj për kompetencat që po kërkon, dhe mbi bazën e saj i përgatitet një material trajnimi apo edukimi me cilën qytetari online mund ta përcjell procesin që i konvenon. Certifikohet në fund nga Coursera dhe nga institucioni i përkatës, dhe mbi bazën e saj e mbyll gjithë ciklin edhe të trajnimit edhe certifikimit dhe e konfirmon që unë jam gati për tregun e punës.